Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking, si fillim ju uroj një javë sa më të mbarë, sigurisht ju ftoj të qëndroni në shoqërinë tonë, do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 20. Do të ndalemi tek zhvillimet kryesore të ditës nga politika por edhe sektor të tjerë me ndikim. Ndër të tjera gjatë ditës së sotme në Breaking do të ndiqni. Ish kryeministri Berisha do të njihet të mërkurën nga SPAK me akuzën bashkë me dhëndrin e tij Maltezi. Flamunoka paralajmëron protestë të fuqishme po të mërkurën. Gjatë takimit me koordinatorët politik Berisha përsëriti thirrje për qeveri teknike. Rilindja sipas tij është ndruar në një lop spionësh, hajdutësh dhe kriminalësh. Kryeministri Rama ka prezantuar skuadrën drejtuese të Partisë Socialiste për zgjedhjet e ardhshme. Ironizon opozitën, është një turm pa kokë, funde krye me humbsa. Njëri më i raskapitur se tjetri. Na iku gjysma e dëshirës për betejë me ekipin drejtues të Partisë Demokratike, tha Rama. Pas Marklen Hakës lihet në burg edhe kushëriri i tij. Para gjykatës Haka mohoi të ketë lidhje me atentatin ndaj Durim Bamit, ndërkohë nga ana tjetër mohoi edhe të ketë përdorur aplikacionin Sky. Këto dhe të tjera do të mund të ndiqni gjatë ditës së sotme në Breaking. Do të flasim që në nisje për zhvillimin më të fundit, informacionin që vjen nga prokuroria e posaçme në lidhje me pozitën ligjore të ish kryeministrit Berisha, lider aktualisht i opozitës, i cili dy ditë më parë ka prezantuar edhe formacionin politik drejtuesit koordinatorët politik që do të çojnë në Partinë Demokratike në zgjedhjet e 2025-s. Mësohet se SPAK, edhe pse ka afat deri në 2 tetor, është bërë gati, ka mbyllur dhe pritet zyrtarisht të komunikoj akuzën nda ish kryeministrit Berisha për edhe dhëndrit të ti Jamar Bërmaltezi për të ashtu quajturën afer të ish kompleksit Partizani. Konkretisht pritet që akuzat i komunikohet zotit Berisha në orën 12 ditën e mërkur, ndërsa Maltezit në orën 14. Ndërkohë nga ana tjetër, siç është bërë me dije, në orët e pasdites, Flamunoka ka kërkuar nga demokratët të organizojnë të mblidhen të mërkurën në një protest të fuqishme. Do diskutojmë në nisje për këtë zhvillim, sigurisht edhe për të tjera, duke marrë shkas edhe nga një incident që ka ndodhur në burgun e Burrelit, duke se ka një përpjekje të krimit të organizuar për të kontrolluar përmes droneve për të marrë informacione dhe çfarë ndodh brenda rrethimit të burgut. Kam kënaqësinë të kem në studio avokatin e njohur Kujtim Cakrani, mirëserdhët në Breaking. Mirësevgjeda, faleminderit për ftesën. Në lidhje të drejtë për drejtë do të na bashkohet edhe avokati Arber Hoxha. Avokat, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për fine kënaqësinë. Duket se SPAK i ka konkluduar, i ka mbyllur hetimet, pavarësisht se kishte një afat deri në 2 tetor me shtyrjen e fundit të kërkesë që ishte në fakt adresuar gjykatës së posaçme dhe u aprovua që në muajt e verës. Çfarë akuze pritet të komunikohet ndaj zotit Berisha në vlerësimin tuaj? Atëre, ky njoftim i ka shkuar zotit Berisha javën e kaluar. Është njoftuar për të paraqitur në SPAK bashkë me avokatët përfaqësuesit e tij ligjor. Vetëm kaq ka patur, pra një njoftim, por nuk është sqaruar arsyet e paraqitjes. Por me sa kuptohet, duke marrë parasysh faktin që hetimet përfundojnë, pra duhet të përfundojnë brenda datës së 2 tetor, atëre normalisht lind vetvetiu një kjo që ai thirret aty për të komunikuar akuzën dhe natyrisht për ta marrë të pandehur më pas. Akuza është ajo që ka qenë, nuk është se ka ndryshuar gjatë hetimeve paraprake, pra nuk ka patur një akuzë të re përveç asaj që është komunikuar tashmë dhe dihet që në momentin e parë dihet botërisht. Dhe kështu që nuk është se ka ndonjë diçka të re në pikpamja e SPAK-ut, përderisa ata vendosën ta merrnin nën hetim, do ta merrnin edhe nën akuzë të pandehur, sepse nuk ishte kuptim që ata ta hetonin pas dhe pas një viti të arrinin përfundimin që hetimet duhet të pushohen, sepse ndaj ai nuk e ka kryer vepër plenare për të cilën e hetuam. Dhe kështu që kjo është krejt normale që ai të ngrihet akuza dhe të merret pandehur. Pra ju jeni bindur që të mërkurën do të njihet me akuzën, sepse mund të ketë edhe një mbyllje të hetimeve por pa akuzë zyrtare. Shiko, normalisht prokuroria operon në këtë drejtim, në këtë mënyrë, kur i thirr ti komunikon akuzën dhe natyrisht edhe të pandehur. Por duke marrë parasysh edhe procedurën, zotit Berisha mund të i komunikohet akuza dhe mund mos merret i pandehur tani. Mund ta lënë edhe pas një muajsh apo 2 muaj. Kështu që nuk është e thënë që të merret, por duke marrë parasysh faktin që ata i kanë kryer të gjitha veprimet procedurale, dhe nuk kanë çfarë të hetojnë më, të gjitha aktet notariale që ata pretendonin kanë shkuar tek noteri
mbi 10 apo 15 herë, duke mos marrë herën e fundit biles, ka qenë edhe një skandal, sepse noteres i kishte ndërruar jetë e yma, sot dhe ata i kërkonin të nesme të shkonte të hapte zyrën, sepse u duash atyre një dokument. Pra, ata kanë arritur në këto nivele. Gjithsesi, ai ka të drejtën e tij që pas komunikimit, afati 10 ditor, që është e përcaktuar në nenin 327 të kodit të procedurës, pika 6 mos gaboj, që të bëj prapsimet e ti lidhur me hetimet. Pra, ka të drejtën e memo dhe kërkesa ti drejtohet prokurorit. Dhe naturisht që do bëhet kjo procedurë, se ata nuk kanë marrë parasysh asnjë kërkesë dhe asnjë provë që ka paraqitur qoftë zoti Berisha në SPAK, qoftë zoti Maltezi. Dhe besoj që kjo do jetë procedurë, do zgjasi si procedurë edhe në momentin që ata do kërkojnë të mbyllin hetimet dhe do kërkojnë ta kalojnë çështën në gjykim, sepse ata do vënë ndëshkojnë me gjykim të zakonshëm dhe natyrisht do çojnë prova, do paraqesin prova e kështu me radhë. Pra, paraqesin prova me dëshmitar. Me gjasa do të vijojë një proces edhe gjatë zgjedhjeve të 2025-s, por do të dalemi më pas. Dua të marr një koment edhe nga avokati Arbo Hoxha që i kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Në vlerësimin tuaj, çfarë do thotë përfundimi i hetimit për zotin Berisha dhe Maltezi? Çfarë do dëgjojmë nga SPAK të mërkurën? Në procese dhe të gjithë në diçka fjerë dhe akonshme, pa tjetër, pra që kosa ka pasur një masë sigurimi, këllimisht dhe të rrimë para qitje dhe arrest të pije, me logikshme për prokurorët e qështjet, është që do të njëftoj në akuzën. Nuk besoj se do tjetë diçka të reja apo surprizë në raport me faktin penal për të cilin në këtoje, që është ndryshoj pozita procedurale, ndërsa sot është si person ndaj të cili zhvillohen hetime me mbas sigurimi arrest në shtëpi, do marrë një cilësi tjetër procedurale që është ajo e të pandehurit. Më pas, ligji procedural respektohet afati procedural prej 10 ditësh, por nuk besoj se prokuroria e posaçme do të ketë një reflektim të ndryshëm nga kërkesat ndaj kërkesave të zotit Berisha, dhe më pas çështja do shkojë për gjykim dhe do të ndjekë rritjen standard. Nuk besoj se zoti Berisha do të hyjë me rritin të gjykimit të shkurtuar, besoj që do të hyjë me rritin e gjykimit të zakonshëm, pasi do të pretendohet pavlefshmëri dhe papërdorshmëri të një pjesë të provave, kështu që nuk besoj që ka ndonjë gjë të jashtëzakonshme në raport me zotin Berisha dhe interesin publik të kësaj çështje. Besoj që do të merret si i pandehur, jo se ky është këndvështrimi im, por të paktën kështu e don linja logjike. Megjithatë, ky është probabiliteti më i madh, ne po flasim me probabilitetin, se ne nuk e dimë se çfarë do ndodh, por ka një probabilitet shumë të vogël që prokuroria e posaçme mund të ketë reflektuar gjatë kësaj kohe dhe mund të pushojë procedimin penal dhe të ta marrë zotin Berisha ta thrasë për këtë qëllim. Nuk e besoj, është probabiliteti shumë i ulët, megjithatë nuk është zero, është shumë i vogël, po jo zero. Në këto kushte, zoti Berisha do t'i caktohet, besoj, një afati arsyeshëm, pastaj në gjykimin në themel të çështjes, fillimisht para prakë dhe në themel, për të bërë gjitha prapa pretendimet e tij dhe prapësimet e tij në raport me akuzën.